Këto janë pamjet e Velirës në Durrës, një projekt i shumë debatuar me një vlerë që deri më tani ka shkuar rreth 9 milion euro, por ku aktualisht mbi zotrojnë mbeturinat. Megjithse punimet nuk kanë përfunduar, struktura për hekuri ka filluar të ndryshket, ndërsa është e paqartë si do të jetë forma përfundimtare e tij. Teuta Kalakula nga Shoqata e Mbrojtjes së Vlerave për Durrësin, e cilëson Velirën si një përbindësh ekologjik, që ka vjedhur taksat e qytetarëve duke shkatëruar arkeologjinë. Nga ana tjetër, betejë ligjore e nisur nga shoqëria civile në lidhje me këtë projekt nuk ka përfunduar. Zonja Kalakula zbulon për MSN-n se në ditët e ardhshme pritet që prokuroria të ndërmarr hapa konkret për këtë çështje. Është i përbindësh ekonomik, ka vjedh gjithë të ardhurat e këtij qyteti. Faktikisht jemi ndoshta në ditët e fundit kur presim që prokuroria të na thrasë në një ballafaqim mes arkitektëve dhe neve vet. Përfaqësuesi a shoqërisë civile shpreh bindjen se vendimi i gjykatës do të çojë në shëmbjen e këtij projekti që ngrihet mbi rënojat arkeologjike të qytetit. Ajo velier që është ndryshk dhe shem me copa betoni në portok, nuk ka arsye, nuk ka si rregullohet më veliera dhe lufta jonë është të shpërbëhet. Ndërkohë Bashkia e Durrësit nuk është në gjendje të përcaktojë një afat përfundimtar mbi finalizimin e projektit Velira, që ka nisur që në dhjetor të 2016, ndërsa do të duhen fonde shtesë për përfundimin e punimeve.